Përshëndetje për gjithë të nderuar shikues, mirë se erdhët në edicionin informativ të orës 16:30 minuta, do t'jeni shoqërinë time të kolegut Edvin Parruca. Jemi me Senada Jao në studio, ndër të tjera do të ndiqni. Pas auditimit në Agjencinë Kombëtare të Ujësjelljes Kanalizimeve, Ministria e Energjetikës kallëzoi penalisht ish drejtorin Ardian Alushi dhe 2 koordinatorët e projektit për përpunimin e ujrave të zeza. Duke abuzuar me fondet e projektit, 3 ish zyrtarët i shkaktuan shtetit një dëm të madh ekonomik. Ambasadori Amerikan Donald Lu tha sot gjatë një konference për trafikimin e qenieve njerëzore se ndjen neveri për faktin që disa prej drejtuesve të votuar të këtij vendi janë implikuar në trafikun e qenieve njerëzore dhe kërkoi arrestimin e tyre. Vitore Tusha është gjyqtarja e dytë që do të nënshtrohet seancës dëgjimore në Komisionin e Pavarur të Kualifikimit. Më 4 prill para komisionit do të paraqitet antarja e gjykatës kushtetuese. Prodhuesit e birës japin alarmin se industria që ka investuar 80 milionë euro është në kufijtë e mbijetesës për shkak të shitjes nën kosto nga kompani që favorizohen me fasha të ulta akcize. Ata thonë se birat kosovare po trondisin tregun vendas dhe Shqipëria nuk po mbron prodhimin e vet, ndaj kërkon qeverisë të ekuilibrojë takset. Gjykata e Tiranës ka shpallur të parregullt procesin zgjedhor në FSHF duke mos regjistruar presidentin Armando Duka. Rivali Bashkim Fino tha se kishte besuar tek drejtësia. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj shkarkoi sot ministrin e brendshëm të qeverisë së tij dhe shefin e Agjencisë së Inteligjencës Kosovare si mas pas arrestimit dhe dëbimit të 6 shtetasve turq. Sipas Haradinajt, ky ishte një veprim në kundërshtim me vlerat dhe parimet e popullit dhe shtetit kosovar. Kremlini vendos të dëbojë 150 diplomat perëndimor mes tyre 60 amerikan. Pas këtij veprimi reciprok, SBA deklaroi se po rrezikohen marrëdhëniet SBA-Rusi dhe arsyetoi se dëbimi i rusëve ishte përgjigjja e duhur për Moskën. Ishin disa prej zhvillimeve kryesore, do të flasim tani gjerësisht. Jashpër dhe i drejt për drejt ambasadori amerikan Donald Lu në konferencën kundër trafikimit të qenieve njerëzore, ku tha se në këtë vepër të rënd kriminale janë implikuar edhe drejtues të këtij vendi, të cilëve populli ju ka besuar votën. Diplomati amerikan apeloi për arrestimin dhe dënimin e tyre dhe i tërhoqi vëmendjen qeverisë që pas sigurimit fondeve për viktimat e trafikimit t'i dorëzojë ato në destinacion pa vonesa. Disa nga drejtuesit e zgjedhur me vot në Shqipëri kanë trafikuar vajza të pafajshme. Kjo është deklarata e fortë e ambasadorit amerikan Donald Lu në konferencën për parandalimin e trafikimit të qenieve njerëzore. Si rrallëherë ambasadori nuk përmendi emra, por ai kërkoi nga institucionet shqiptare arrestimin dhe dënimin e tyre. Kam takuar vajza të reja, disa vetëm 14 vjeçe, të cilët tashmë janë kthyer nga trafikimi. Ky është një krim i pa imagjinueshëm dhe është plotësisht kundër vlerave të njerëzve që jetojnë në Shqipëri dhe në Ballkanin Perëndimor. Ndjej neveri që disa prej drejtuesve të votuar të këtij vendi. Më merr mendje edhe nga vende të tjera në rajon. Kanë qenë burrat që i shiten këto vajza të pafajshme në shklavëri. Ata duhet të arrestohen dhe të dënohen me të gjithë fuqinë e ligjit. Donald Lu ka vlerësuar punën e bërë nga Shqipëria në parandalimin e trafikut të qenieve njerëzore, por dhe ka kërkuar nga qeveria jo vetëm angazhim politik, por dhe mbështetje financiare për qendrat e riabilitimit të personave të trafikuar. U bëjmë thirrje qeverive në të gjithë rajonin, përveçanërisht këtu në Shqipëri, të vazhdojnë të afrojnë fonde për stresat e grave dhe fëmijëve të trafikuar. Në rastin e Shqipërisë, këtu ka nevojë që qeveria jo vetëm të angazhohet politikisht për të siguruar ata financim, por duhet edhe të dorëzojë me të vërtet këto fonde e pa vonesa. Sepse qëllimi afatgjat nuk është vetëm vendosja e viktimave në stresa, por që ato të dalen prej tyre me aftësi, siguri financiare dhe vetbesim. Konferenca kishte sysinim bashkëpunimi rajonal,
për të shmangur trafikimin e qenieve njerëzore. Autoritetet shqiptare në bashkëpunim me ato belge kanë goditur një grup të strukturuar kriminal që kryente vjedhjet banesave në Bruksel dhe qytete të tjera belge. Në përfundim të operacionit Picasso u bë ditur se 3 prej grabitësve janë arrestuar në Shqipëri dhe 5 prej tyre në Belgjik. Task Forca antiskifter pranë policisë së shtetit e krijuar për të luftuar grupet kriminale që kryen vjedhje të pronës në vendet e Bashkimit Evropian. Ditët e fundit në bashkëpunim me organet ligjzbatuese të Belgjikës, prokurorinë pranë gjykatës së shkallës së parë për krime të rënda Tiranë, drejtorinë e policisë Tiranë, komisariatin e policisë Kruj, ka organizuar dhe finalizuar operacionin policor Picasso. Si rezultati i këtij operacioni u arrestuan 8 shtetas shqiptar, 3 prej të cilëve në vendin tonë dhe 5 të tjerët në Bruksel në Belgjik. Nga hetymet rezulton se këta shtetas veprimtarinë kriminale e kanë kryer si pjesë e një grupi të strukturuar kriminal. Ata kanë kryer një numër të madh vjedhjesh me dhunë të banesave dhe objekteve të tjera të pronës. Sendet e vjedhura, një pjesë i kanë shitur në Belgjik dhe pjesën tjetër e kanë transferuar për në Shqipëri bashkë me dërgesat të parave nëpërmjet rrugëve të ndryshme. Për Partitë Demokratike, mbrojtja që Edi Rama apo i jep ish-ministrit Samir Tahiri rrezikon në hapjen e negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Lajmeve i solli argumentet sepse vendi ynë mund të marrë një përgjigje negative nga vendet anëtare. Nga përgjimet e autoriteteve italiane provohet se Samir Tahiri, Jael Çela, drejtori i policisë së Vlorës, i emëruar nga Samir Tahiri, Florian dhe Mojsi Habilaj, trafikant droge që përdornin makinën e Tahirit, Gentian Çeka, shofer personal i Tahirit, dhe Ores Sota, mik i Tahirit, të cilit ju gjetën 863.000 euro me patentat e Tahirit, janë një grup i strukturuar kriminal me qëllimin e përbashkët trafikimin e kanabisit nga Shqipëria në Itali. Por këto prova që përbëjnë bazën e vendimit të gjykatës së krimeve të rënda për të arrestuar drejtuesit më të lartë të policisë Vlorës janë bërë të pavlefshme deri tani për arrestimin e Samir Tahirit. Me vendimin për të mbrojtur Samir Tahirin, Edi Rama mbron pushtetin e tij. Kostoja e imunitetit politik për Samir Tahirin mund të rezultojë shumë e lartë për shqiptarët, për sa kohë vendet anëtare të Bashkimit Evropian kërkojnë Samir Tahirin para drejtësisë që Shqipërisë t'i hapen negociatat për integrimin në Europë. Vitore Tusha është gjyqtarja e dytë e gjykatës kushtetuese, e cila pasi ka kaluar në filtrat e vettingut, do të paraqitet në seancë dëgjimore përpara komisionit të pavarur të kualifikimit në datën 4 prill. Ajo do të sqarojë gjetjet e vettingut mbi pasurinë dhe integritetin e saj profesional. Tusha pritet të pyetet për burimin e pasurisë, por edhe sa i takon argumenteve profesionale për vendimet e marra në çështjet që ka gjykuar. Seanca për Vitore Tushën do të zhvillohet më 4 prill në orën 11 në Pallatin e Koncerteve. Pak ditë më parë, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit shkarkoi gjyqtarin e gjykatës kushtetuese Fatos Lulo, i cili nuk arriti të justifikonte pasurinë për rreth $500.000, pasi argumenti i tij se i kishte dhuratë nga motra u rrëzua nga komisioni. Biznesi dhe qytetarët e Kukësit janë bërë bashkë kundër tarifës së vendosur për mjetet që përdorin në rrugën e Kombit. Tregtarët thonë se kostot janë shtuar, gjë që mund sjellë falimentimin e tyre. Qepenat e dyqaneve të qytetit do të jenë të mbyllura të shtunën pasi së bashku me banorët ata do zhvendosen në një protestë të paralajmëruar në rrugën e Kombit. Vjelja e tarifës së rrugës së Kombit pritet të ndikojë drejt për drejt tregtarët e Kukësit, të cilët furnizohen kryesisht në fushën e Myzeqes. Ata e kundërshtojnë këtë tarifë dhe e parashikojnë se ajo do t'i falimentojë, me frikën se shumë shpejt do të mbyllin qepenat e dyqaneve. Tregtarët thonë se vendosja e tarifës në rrugën e Kombit do të rrisë shpenzimet e tyre, çka përkthehet në kosto më të lartë për konsumatorët e një ndër rajoneve më të varfra në vend. Shumë ka për ndiku, mbi 30%, mbi 20% ka për ndiku. Ka sjellë rritje çmimesh edhe varfëri të madhe. Në popullin e Kukësit tropoja has Kosovë. E zonë për shembull kafja është 500 lekë, bëhet 700 lekë. Shoferi ka për shku për Tiranë,
e ka biletën 6.000 lekë, e bën 8.000 lekë. Gjithë populli preket me biznes, por qëra nën të fukaraja maj madhi, me një fjallë, të na, të shtresa që shkeme ble mbushimet. Pranohet në popull parësia se shkene marrë, ne duhet me pagu ato taksën, ne në ranin prapë ma tepër ne. E ndajna shumë zhgënjim për këtë punë. Ma janë rrugë si kina pagu me taksa tona. Çdo gjë është rritë të na. Me lakër, me qep, me kastravec, me tranguj, ma populli i Kukësit, hast, Kukës, trepoj vetëm me shku me një shpella, se për njerëzim s'ka met ma. As një person me zërë bëjmë 500 lekë vjetra, që plus autostrada që nga ka mu taksën, ma dhe kena pagu ka 30.000 lekë fugolin, që ashtë me pagu ka 50. Shkut ma beti, na kena maru, si popull, si Kukës, kena maru. Kundër kësaj tarife reagojnë edhe qytetarët e Kukësit. Ata do të bëhen bashkë me tregtarët për t'i thënë jo në protestën e së shtunës, tarifës në rrugën e kombit. Edhe që ta e kena pa mangina, edhe masa neve që dalim shket si kukull sa i goni silna, sa me po dilin, e s'po shojmë gjoma te. Unë dikon direkt në familje tona, në jetën tonë përditshme, bili nuk është vetëm kjo arsye, në shumë arsye, po pak në kjo është arsye kryesore për atë ditë, që do marrim pjesë pa tjetër. Kjo është e pa drejtë, që a i bëhot kuksianëve të paktën. Pa tjetër, totalisht, me gjithë njerës që kam. Arsye sepse nuk mundi përballojmë me këtë taksat. Kjo është arsyeja vetme. Po do e mbilli lokalin. Po, këtë populli Kukësit, me Kosovë, me këtë do shojmë atje në protestë. Prej më shumë se 10 vitesh, Kukësi kryeson në tabelën e varfërisë. Bashkia ka një popullsi prej 60.800 banorësh, nga të cilët 2.760 familje trajtohen me ndihmë ekonomike, ndërsa 4.700 të tjera trajtohen me skem papunësie. Tarifa në rrugën e kombit duket se ka përgjysmuar numrin e shqiptarëve të Kosovës që mbrin në fundjavave në Durrës. Agjencitë të udhëtimit thonë se kosovarët janë të zemëruar dhe e konsiderojnë taksën të papërballueshme. Edhe qytetarët që kanë biznese në zonën e plazhit në Durrës i bëjnë apel qeverisë të rishikojë vlerën e tarifës, pasi i druhen faktit se kjo mund të frenojë ardhjen e pushuesve. Në ditën e tretë të vendosjes së tarifës në rrugën e kombit, numri i shqiptarëve të Kosovës të mbërritur në Durrës këtë fundjavë ka qenë në minimumin e tyre historik. Numri i pasagjerëve nëpër autobusët që vinë nga Kosova është përgjysmuar, ndërsa sipas agjencive turistike, qytetarët e Kosovës janë të zemëruar dhe e konsiderojnë taksën të papërballueshme. Ky është autobusi i Gjilanit. Nga kjo autobus duhet të mbërrinin të paktën 51 udhëtar sipas pritshmërive të agjencisë së udhëtimit, por kanë zbritur vetëm 19 prej tyre. Është fillimi i sezonit turistik dhe pritshmëritë nuk janë as pak të mira. Taksa e rrugës Durrës-Kukës ka frenuar në masë mbërritjen e pushuesve nga Kosova në plazhin e Durrësit. Ata janë të zemëruar si popull. Nuk munden dot me kaq shpenzime të mëdha. Taksa është e lartë për neve, është pa përballueshme. Edhe neve si kompani, do marë sigurisht na bje numri edhe udhëtarëve. Qytetarët që vinë si turistë nga Kosova apo ata që kanë biznese në zonën e plazhit në Durrës, i bëjnë apel qeverisë të rishikojë vlerën e tarifës, pasi druhen faktit se kjo mund të frenojë ardhjen e pushuesve. Vret ashtu si me thonë, një rritim, një thjesht zhgënjim sepse taksa 5 euro për të hy, 5 euro për të dalë, është shumë e lartë. Me punën për ato e presje ma shumë. Ka hupje shumë madhe. Falimtojnë gjithë. Dy të rinjtë nga Kosova, Muhamet Bajrami dhe Mustafa Pashtriku po kthehen në Prishtinë. Ata thonë se mësuan lajmin për vendosjen e tarifës teksa ndodheshin në Shqipëri dhe sipas tyre ky vendim nuk ka qenë i mirë studiuar. Duke marrë parasysh se edhe ne gati të gjithë jemi në Shqipëri çdo vit dhe në lëvizje, besoj që do të jetë një barë. Taksa duhet të jetë, po jo ka shumë, duhet jemë më pak. Është shumë, 5 euro, vajtje 5 euro, këthim është kogja shumë. Për standartin e kosovarëve është kogja shumë. Për shumë familje kosovare 10 euro taks veture, aq sa shpenzojnë për karburantin për të ardhur në Durrës, konsiderohet e lartë dhe e tepërt për rrugën e kombit, që sipas tyre u ndërtua për të bashkuar dhe jo për ta ndarë popullin shqiptar në dy pjesë. Lëvizja Socialiste për Integrim do t'i bashkohet protestës së qytetarëve e planifikuar për të zhvilluar këtë shtunë për të kundërshtuar tarifën në rrugën e kombit. Petrit Vasili kërkoi qeverisë të tërhiqet nga aplikimi i taksës dhe t'i nënshtrohet një analizë të thelluar ekonomike së bashku me grupet e interesit.
Nuk mund do t'ju të blokoni asgjë dhe të pengoni asgjë. Por më tepër pastaj, kur fillojnë ato kërcënimet, jo po shiko këtu se do ngrihet, këta do ngrihen ata, kjo e ngritjes është thiri të ngrihet, ai i shkreti kokë ulur s'të përgjigjet dot. Pyeteni doktorin se e di mirë ai këtë punë. Në daljen para gazetarëve, Petrit Vasili si fillim dënoi fjalorin e përdorur nga kryeministri në parlament, gjatë përplasjes me opozitën për taksën e rrugës së Kombit. Ka bërë një krahasim nga më të rëndët, nga më vulgarët, duke krahasuar popullin shqiptar dhe shqiptarët deri me organin gjenital mashkullor. Është e qartë që nga një analizë edhe mjekësore, përveç se analize politike, ky krahasim që ka bërë me popullin i shkon vetëm njeriu në këto mijëra vjet të ekzistencës së një populli dhe është ai i tillë dhe i barabartë me krahasimin që ka bërë. Dikush do thoshte pse e bën këtë krahasim. Përgjigjen e jep Konrad Adenaueri, i cili thotë: Zoti inteligjencës i ka vënë kufi dhe idiotësia pa kufi mund të thotë gjëra të tilla. Për anullimin e taksës, LSI nuk do të ndjek rrugën ligjore, por rrugëzidhje ka sipas Petrit Vasilit. Protesta popullore, të cilave do i bashkohet edhe Lëvizja Socialiste për integrim këtë të shtunë. Nuk e udhëheqim këtë protestë. Është protestë e qytetarëve. Qofse ne si qytetarët janë atje me shumë drejt, të gjithë do jemi atje për t'i thënë stop një qeverisje e cila i pi gjakun deri në fund edhe njerëzve të varfër. Pas së reagimit që vendosja e taksës pati edhe në Kosovë, Petrit Vasili i bëri thirrje kolegëve kosovar të refuzojnë shfaqjet televizive të kryeministrit shqiptar i cili fton në mbledhje qeverie pas një rezultat. Rasti taksës ishte për dhënë të kuptoj edhe një herë mirë që këto mbledhje ka qenë një show, unë do t'i bëja një thirrje shumë miqësore kolegëve qeverisë Kosovës, mos i bashkohen më për të bërë thjesht dhe vetëm show-n e Edi Ramës, por të jemi konkret në gjërat që bëjmë. Kjo taks nuk duhet filloj aplikimin. Kjo taksi duhet i nështrohet gjërësisht një analizet ekonomike të thelluar për gjithë efektet që ka. E detyruar duhet jetë konsultimi me të gjitha grupet e interesit, cilët janë ata motorët ekonomik që përdorin pikërisht rrugën. Duhet ketë një qasje të integruar për këtë çështje midis qeverisë së Kosovës dhe qeverisë së Shqipërisë. LSI këmbgul që taksa e rrugës së Kombit të mos aplikohet, ndërsa i bën thirrje qytetarëve për mosbindje civile. Prodhuesit e birës kanë dhënë alarmin se industria që ka investuar 80 milionë euro është në kufit e mbijetesës për shkak të shitjes nën kosto nga kompani që favorizohen me fasha të ulta akcize. Stefan Pinguli thotë se birat kosovare po trondisin tregun vendas dhe Shqipëria nuk po mbron prodhimin e vet, ndaj kërkon qeverisë të zbatojë ligjet dhe të ulë akcizën. Pas shoqatës të prodhuesve të birës, një tjetër prodhues vendas i këtij produkti ka dhënë alarmin se industria po dëmtohet nga importi. Sipas Stefan Pingulit, Shqipëria nuk po mbron prodhimin vendas, por po i jep prioritet importit, gjë që dëmton konkurrencën dhe biznesin. Duke marrë si shembull Kosovën, Pinguli thotë se akciza që prodhuesit kosovar paguajnë në vendin ton është shumë herë më e ulët. Kemi tentuar për të hyrë në Kosovë dhe s'kemi mundur. Fakti që s'kemi mundur tregon që ka diçka që nuk shkon. Tregon që kostot e dërgimit për në Kosovë edhe kostot e produkteve tona që arrin në Kosovë, të kthyer në çmim, kanë nivele të papranueshme për kosovarët. Por për faktin sepse pala kosovare ti ta mbroj produktin shitës të vetin, kurse ne çuditërisht pala kosovare kanë një lehtësi portuale për të ardhur këtu. Si ka mundësi brenda 4 vjetësh që hynë birat kosovare këtu, kryojnë trondisin tregun me një lehtësi të jashtëzakonshme brenda. Dhe ne pranojmë dampingjet e tyre në çmime si fazë e parë hyrëse dhe pastaj ato vinë e stabilizohen. Ndaj prodhuesit vendas i kërkojnë qeverisë të zbatojë ligjet dhe të ulë akcizën. Qeveria në rreth parë njëherë duhet zbatojë ligjet elementare që ka vendosur vetë në histori, për cilët kemi qenë dakord gjithë, ku çdo prodhues mbi 200.000 hektolitra duhet përballet me një taks më të veçantë. Dhe ne në përgjithësi kemi përfaqësuar birat e huaja, sepse birat e vendit në përgjithësi nuk e kanë arritur të prodhojnë mbi 200.000 hektolitra. Edhe po të arritë të prodhojnë mbi 200.000 hektolitra, duhet të adaptojmë ligjen në funksion të drejtës shqiptare, kupton? Dhe mbi këtë bazë, jo vetëm që ato duhet jenë detyruara që më në fund birat kosovare arritën që kësimbjet të ndryshojnë taksën dhe të bëjnë kështu. Por nga ana tjetër kanë lehtësi raportuale në lidhje me çmimet e tyre që paraqisin në dogan. Stefan Pinguli thotë se kanë zhvilluar takim në lidhje me shqetësimet e tyre dhe këta prodhues kërkojnë që akciza e produkteve dhe industrisë së birrës që eksportohet në Kosovë
të jetë e barabartë me akcizën e produkteve të industrisë së birës, që importohet nga Kosova në Shqipëri. Qeveria ka si objektiv punësimin e 25.000 qytetarëve përmes zyrave të punës deri në fund të vitit 2018. Kryeministri Rama paralajmëroi drejtorët dhe punonjësit e 61 bashkive se do të largohen nga puna nëse nuk realizojnë këtë objektiv. 25.000 qytetarë që kanë dalë nga ndihma ekonomike dhe jo vetëm, të cilët janë të gatshëm të punojnë, duhet të punësohen përmes zyrave të punës deri në fund të këtij viti. Ky është objektivi i qeverisë së socialistëve, për realizimin e të cilit Kryeministri Rama nuk kurseua skërcënimet për drejtorët dhe punonjësit e 61 bashkive të vendit. Janë vendosur në mënyrë precize edhe objektivat për çdo zyrë pune në të 61 bashkitë e Republikës dhe për çdo drejtor dhe punonjës objektiva të cilat do të maten çdo muaj dhe kush do të përmbush objektivin do të vazhdoj punën, kush do të përmbush objektivin do t'i hap krahun dikujt tjetër që të vi dhe të përmbushi objektivin. Kryeministri pranoi se kjo është një sfidë komplekse, por sipas tij, rezultatet e muajit mars janë të jetë inkurajuese, sepse në 30 ditë janë punësuar 1396 persona. Skema e nxitjes së punësimit është riformatuar dhe theksi është vendosur tek trajnimet, për të cilat qeveria do të paguajë ata që janë të gatshëm të kualifikohen. Ne do t'i paguajmë ata të cilët duan punë dhe të cilët janë të gatshëm që për ta marrë punën të trajnohen. Do t'i paguajmë dhe do t'i paguajmë me më shumë se sa mesataren e ndihmës ekonomike, që do të thotë që në vend se të rinë në shtëpi, në vend se të rinë të presin që puna t'ju vite shtëpia, do i paguajmë ne që të mësojnë dhe futen punë. Në Shqipëri janë regjistruar 83.000 punë kërkues. Sipas kryeministrit, kjo është një shifër e lartë, por është norma më e ulët e papunësisë relative në 25 vitet e fundit. Minatorët janë në pritje të interpelancës me kryeministrin Rama për të diskutuar për miratimin e statusit të tyre. Sindikata e minatorëve të Shqipërisë bën me dije se bisedimet kanë në fokus minimizimin e kostove që del nga skema e pensioneve të minatorëve. Afro një javë pas protestës së minatorëve përpara kryeministrisë për miratimin e statusit, nuk është mbajtur ende takimi i premtuar me kryeministrin Edi Rama. Kryetari i Sindikatës së Minatorëve të Shqipërisë, Fiqeri Zibri, shpreh se kërkesat e tyre po diskutohen paraprakisht me stafin e kryeministrit për të finalizuar në vazhdim me një takim interpelancë me vetë kryeministrin Rama. Zibri sqaron se bisedimet për hartimin e statusit kanë tashmë në fokus minimizimin e kostove që del nga skema e pensioneve. Një nga mënyrat që ne jemi në diskutim për tani me stafin e qeverisë është rishikimi dhe auditimi i plot i skemës e pensioneve të minatorëve, por edhe rishikimi i disa zërave të tjerë në sigurime shoqërore, që ndoshta janë të tepërt aty dhe ka vend për t'i hequr tani më. Në qoftë se do na jepet nga Instituti i Sigurimeve lista e plot me përcaktimet që ne kemi kërkuar që të jenë të sqaruar sipas ndërmarrjeve dhe mundësisht edhe sipas sektorëve ku kanë punuar, ne do ta kemi thjesht kërkon kohën e vet, por do ta kemi thjesht për ta pastruar skemën nga abuzimet. Në muajin shkurt, majoranca rrëzoi një projekt ligj të deputetit të LSI-s për parim spahiu për statusin e minatorit. Sipas qeverisë, propozimi kishte efekte negative në skemën e pensioneve dhe buxhetin e shtetit. Përfaqësuesit e 4 besimeve fetare në Shqipëri shprehen në një zë kundër nismës së Ministrisë së Arsimit që komuniteti LGBT të kryej orë të hapura mësimi në shkolla. Jemi për krah dhe në mbështetje të çdo të drejte universale që i takon çdo qytetari, por ajo çka po ndodh dhe më shumti kryesisht në shkollat e kryeqytetit përmes një promovimi të indoktrinuar dhe duke u shfaqsuar në përmjet apo përmes bullizmit për të përcjell pse jo dhunshëm dhe
kulturën apo diktimin e mënyrës së jetesës pa jetesë të një grupimi të caktuar. Bullizmi për cilin pretendohet është ky që po ndodh sot me të rinjt dhe të rejat, duke abuzuar me një lloj lirshmërie që mund të kenë ndjetur nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës për të hyrë në bankat e shkollave, çka në mendimin ton është absolutisht e papranueshme. Të ndrysh në personalitetin e një fëmije dhe të devijosh bindjet e tij. Por mua unë e quaj një reklam të këtyre njerëzve dhe aq më tepër kur kjo bëhet në bashkëpunim me institucionet. Shkolla në Shqipëri është laike, si kanë të drejta njerëz të hyjnë tash dhe të japin bindjet e tyre, performancën e tyre, pa pyetur edhe prindrit. Pse neve komunitetet fetare nuk lejohemi në shkollë të japin bindjet tonë për të tillë problem? Prandaj është një gabim që ka bërë vetë shteti dhe vetë shteti duhet të bëjë autokritikën e vet. Gjithë qëllimi i këtyre grupeve është që të ndryshojmë kodin civil. Dhe çfarë bëjnë këta? Shkojnë te breziri, ky breziri do të votojë, pra ka një agjend me qitje të largët. Prindrit duhet patjetër të reagojnë, nuk do ta kemi gojën vetëm për bukë. Së pari qëndrimi i kishës është i qartë. Një person që ka tendenca homoseksuale konsiderohet një person i denjë për respekt për të integruar në shoqëri. Kurse kur flasim për organizata, do të thënë jemi duke folur për një ideologji, jemi duke folur për lobi, dhe kisha ndaj kësaj mban një qëndrim tjetër, jo ndaj personave të cilët janë bartës ose shpresë të këtij shqetësimi. Bulizmi vërtet është një tematikë shumë e gjerë, me cilën duhet përballet shoqëria dhe shkollat e gjithandej, por nuk mund të monopolizohet nga ky komunitet. Tu jemi duke folur për një strategji të mirëfillt, të mbështetur nga nuk e di se kush. Sa tagër ka shteti të monopolizojë krejt backgroundin e vlerave për t'u ofruar fëmijëve. Ti flasësh fëmijëve në një farë mënyrë është një manipulim i psikës së tyre mjaft të dobët, sepse është në rritje, është në formim, po ashtu edhe adoleshentëve. Do të thonë, mund të serviret një model i ri, njeriu e cila mbillet tani për të kurrur çfarë, dhe kjo duhet të na bëjë edhe më shumë për të menduar. Shoqëria e familjes cënohet në këtë rast, cënohet nga këto lëvizje. Protagonizmi i LBGT-s nuk i shkon fare shoqërisë shqiptare. Neve kemi probleme me tekstet, nuk flitet fare për Zotin. Kemi sot në shkollë problemin e drogës, po për cilën fenomene jashtëzakonisht anësore dhe në këto probleme shtoj dhe ndërhyrjen brutale do thoshe të LBGT-s. Mendonin pastaj në një farë mënyrë se çfarë do bëhet me fëmijët tanë. Ndofta shteti shqiptar do të ketë një kujdesje shumë herë më energjike. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur mesditën e sotme në Bradashesht të Elbasanit, ku një vajzë 12 vjeçare është përplasur nga treni. Aksidenti ndodhi në afërsitë e ish metalurgjikut, kur 12 vjeçaria ishte duke kaluar mbi shina me kufje në vesh dhe nuk e ka ndjerë që treni po afrohej. Policia bën të ditur se vajza ndodhet në gjendje të rëndë shëndetësore në reanimacionin e spitalit të Elbasanit, ndërkohë drejtuesi i trenit është shoqëruar në komisariat ku po merret në pyetje. Pak ditë më parë në Durrës një adoleshente humbi njërën këmbë pasi u përplas nga treni, teksa ecte mbi shina me kufje në vesh. Një 54 vjeçar rezulton i humbur që prej 22 marsit, një ditë pasi u kthye nga Athina për në qytetin e Fierit. Disa dëshmitarë sinjalizuan policinë se mëngjesin e asaj dite pan një person që u hodh në ujrat e Semanit, por familjarët kanë të tjera dyshime pasi sipas tyre ai mund të jetë rrëmbyer. Udhëtoi me autobus nga Athina ku jetonte prej disa kohësh për të kaluar disa ditë në qytetin e Fierit, por ka më shumë se një javë që ka humbur kontaktet me familjarët. 54 vjeçari Nazmi Goxha i mbërriti të mërkurën e 21 marsit në Fier. Familjarët thonë se mëngjesin e ditës tjetër doli herët nga banesa, por nuk u kthye më. Të shqetësuar për fatin e 54 vjeçarit, ata nisën menjëherë kërkimet, por deri më tani nuk kanë rënë ende në gjurmët e tij. Provat e vetme që familjarët kanë në dorë janë kamerat e sigurisë së autobusit që solli 54 vjeçarin nga Greqia dhe ato ku duket që ai del herët në mëngjes nga banesa e tij. Ka zbritur të terminalin Fier, ka arë në shtëpi, ka hyrë brenda, ka dalë në mëngjes tonë 5:30, dhe tani nuk ekziston më. Kemë bërë denuncimin te policia në datën 23.
Kamera tregon tek apartamenti, ka vetur në orën 9, pa 10, kemi parë kamerat e autobusit, duket mirë, unë e njoh baban tim, duket mirë. Edhe kur zbret tek terminali, duket shumë mirë. Del nga apartamenti, e s'dim gjë. Në polici janë dhënë disa dëshmi nga punonjës të serave në Daullas, të cilët thonë se kanë dëgjuar thirrjet për ndihmë të një personi që ishte hedhur në lumë mëngjesin e 22 marsit, pikërisht në kohën kur goxha i kishte lënë banesën. Pam dikë që ishte në lumë aty mes lumit, bërtiti një 2-3 herë, kaq. Apo munduam ta ndihmonim ta ashtu, na iku nuk. Ishte vetëm? Ishte vetëm. Por të tjera dyshime kanë familjarët e 54 vjeçarit, të cilët thonë se ai nuk kishte arsye të vetë mbytej. Ata dyshojnë se i afërmi tyre mund të jetë rrëmbyer. Vëllai Nazmiu tregon se ka parë 2 persona të dyshimt, një natë përpara se 54 vjeçari të zhdukej në mënyrë të mistershme, e megjithatë nuk ka dieni për ndonjë konflikt që ai mund të ketë patur. Me dyshojmë se është rrëmbyer. Po vëllai im nuk ishte në ata vëllezër që të hidhesh në lumë, se ka prona edhe në Greqi, ka edhe këtu. Nuk është një gjendje të tillë që të ngelet rrugët, konflikt nuk ka. Unë dyshoj 2 vete që fusi brenda shtëpi, japi shtëpinë, aty policia të mulikem ta kërkoj atë punë. Policia ka nisur kërkimet për të zbuluar fatin e 54 vjeçarit, duke mos përjashtuar pistat e ngritura mbi dyshimet e të afërmve, ndërsa polumbarët po bëjnë kërkime në ujërat e Semanit. Një tjetër lajm jo pozitiv për futbollin shqiptar, gjykata e Tiranës shpallt pa rregull procesin zgjedhor në FSHF duke mos regjistruar kështu presidentin Armando Duka. I menjëhershëm ka qenë reagimi i kandidatit për postin e presidentit në Federatën Shqiptare të Futbollit, Bashkim Fino, që tha se kishte besuar tek drejtësia. Por ndërkohë, sipas FSHF-s, nuk ka një vendim refuzimi apo konstatimi nga gjykata e Tiranës të palishmërisë së zgjedhjeve të fundit të organeve drejtuese të federatës. Futbolli shqiptar është ligjërisht në kaos. Pas dënimit spektakolar të Skënderbeut për trukim dhe manipulim ndeshjesh dhe mungesës së besueshmërisë në futbollin shqiptar, së fundmi vjen dhe një vendim nga gjykata e rrethit Tiranë, e cila nuk ka regjistruar zgjedhjet e 7 shkurtit, ku Armand Duka fitoi një mandat të 5 si president në FSHF dhe u zgjodh komiteti i ri ekzekutiv. Gjykata ka konstatuar parregullsinë në dokumentat e depozituar nga FSHF dhe në këto kushte nuk ka regjistruar atë që prodhoi Asamblea Zgjedhore. I menjëhershëm ka qenë dhe reagimi i kandidatit për president në FSHF Bashkim Fino. Pasi konstatova dhe denoncova publikisht palishmërinë e funksionimit të FSHF-s, mënyrën se si u manipuluan zgjedhjet, duke futur persona të paautorizuar dhe shoqata të paregjistruara, bashkë me stafin tim vendosën ta ndjekim në rrugë ligjore. Kisha besim te drejtësia dhe ajo u shpreh sot, duke mos e regjistruar Asamblenë Zgjedhore të datës 7/2/2018. Përshëndes shpresën që dha sot drejtësia që çdo manipulim nuk do të ketë sukses përpara ligjit. Ky është një mesazh për të gjithë viktimat e këtij sistemi, që Armand Duka nuk ka për të pasur më sukses me metoda të palishme. Procesi vazhdon në kasën shqiptar dhe sidomos në gjykatën e arbitrazhit sportiv në Lozan, shkruan Bashkim Fino në reagimin e tij në Facebook. 10 vite e pezullim nga Kupat e Europës dhe 1 milion euro gjob ishte një dënim të cilin klubi Skënderbeut e priste. Tashmë betejë me UEFA kalon në gjykatën e arbitrazhit sportiv, por precedentët nuk flasin në favor të skuadrës korçare. Dënimi ekzemplar i UEFA-s për Skënderbeun ishte i pritshëm, pasi nuk kishte ndodhur kurrë më parë që një kërkesë e inspektorëve të etikës dhe disiplinës të hidhej poshtë. Asgjë nuk ndryshoi nga kërkesa paraprake. Skënderbeu dënua me 10 vite përjashtim nga Kupat e Europës dhe 1 milion euro gjob. Korçarët as që kanë ndërmend të pajtohen me këtë vendim. Përkundrazi, prej kohësh janë duke përgatitur mbrojtjen e tyre në gjykatën e arbitrazhit sportiv, pasi sipas klubit korçar, vendimi i UEFA-s është tërësisht në funksion të interesave strikte, private të këtij institucioni dhe partnerëve të tij. Pavarësisht besimit të madh të klubit të Skënderbeut, precedentët nuk flasin as pak në favor të tyre. Në asnjë rast të ngjashëm, KAS nuk ka hedhur poshtë vendimet e marra nga organet e UEFA-s. Skënderbeu hidhet në kundërshtim ndaj UEFA-s, por as kjo nuk i favorizon, pasi korçarët e kanë humbur ndeshjen e parë me UEFA-n vetëm 2 vite më parë, ku pezulluan për një vit nga Kupat e Europës. Të gjithë shpresojnë që Skënderbeu të fitojë betejën në KAS ose në gjykatën federale zvicerane. Pasi në të kundërt, kjo do të ishte një njollë shumë e madhe për futbollin shqiptar. Kështu shpreson dhe Federata Shqiptare e Futbollit në reagimin e tyre të shkurtër. Fundja kjo do të ishte një goditje e madhe edhe për FSHF-n, e cila ka reklamuar Skënderbeun si produktin e tyre më të çmuar në historinë europiane të futbollit shqiptar.
Mediat më të rëndësishme ndërkombëtare sportive i kanë bërë anë dënimit Skënderbeut nga Komisioni i Disiplinës dhe Etikës në UEFA. Sipas tyre, ky është një vendim ekzemplar dhe tregues i forcës së qeverisë europiane të futbollit në luftën kundër trukimit të ndeshjeve. Vendimi i Komisionit të Disiplinës dhe Etikës në UEFA që dënoi Skënderbeun me 10 vjet pezullim nga Kupat e Europës dhe 1 milion euro gjop ka bërë xhiron e botës. Një hapësirë të veçantë këtij lajmi i ka ngushtuar të gjitha mediat më të rëndësishme sportive në Europë, të gjitha nënvizoi faktin se ky është dënimi më i rënd i dhënë nga organet e qeverisë europiane të futbollit për një klub në lidhje me trukimet e rezultateve të ndeshjeve. Po ashtu një rëndësi e veçantë i jepet listës së gjatë të sfidave të dyshuara, që sollon dhe dënimin ekzemplar për skuadrën shqiptare. Në komentet e tyre në lidhje me këtë vendim në dëm të ekipit që kryeson bindshëm në Super League, mediat e huaja bëjnë të ditur se ky ndëshkim pa precedent në historinë e trukimeve është një veprim i menduar mirë nga UEFA për të treguar forcën në luftën kundër këtij fenomeni. Po ashtu të përditshmet dhe portalet mbi të gjitha sportive kanë pasqyruar dhe hapat e tjerë që do të marrë Skënderbeu, i cili ka paralajmëruar se do të vazhdojë të kërkojë pafajësinë në shkallët e tjera të drejtësisë sportive. Dënimi i Skënderbeut është një njollë e madhe për futbollin shqiptar, por nga ana tjetër një mundësi për ekipet e tjera të synojnë pjesëmarrje në Champions League dhe në Europa League. Dënimi i Skënderbeut sigurisht që është një goditje e madhe për futbollin shqiptar, por jo të gjithë aktorët e Superligës e bën dram. Madje ky dënim i ngjall dhe një herë shpresën për të siguruar një vend në Champions League dhe në Kupat e Europës. Skënderbeu kishte krijuar një shkëputje të frikshme me rivalët, 15 pikë me Kuksin në vendin të dytë, por korçarët janë dhe në gjysmëfinalet të Kupës së Shqipërisë. Në këtë kushte e vetmja mënyrë për të ndalur Skënderbeun ishte pikërisht ky dënim i UEFA-s. Tashmë me ekspulsion që UEFA i vendosi Skënderbeut për në Europë, Kuksi, Laçi, Partizani, Flamurtari e tjerë, të gjithë shpresojnë dhe njëherë se do të jenë pjesë në Kupat e Europës. Kampionët në fuqi Kuksi është skuadra e cila synon vendin e dytë që do dërgon në Champions League, ndërsa nga kampionati lirohen dhe 2 vende të tjera që do dërgojnë në Europë. Një gjë e tillë ndodhi edhe 2 vite më parë, kur Partizani zuri vendin Skënderbeut në Champions League. Gjithashtu dhe Kupa është një bilet tjetër për në Europë, dhe në valle janë vetëm 3 skuadra, Kuksi, Laçi dhe kundërshtari i Skënderbeut, Flamurtari. Të 3 këto ekipe janë në garë për të siguruar Europën dhe nga kampionati, duke bërë që kartat të shkartisen shumë çuditshëm. Tashmë mbetet për të parë se si do të jetë qasja e Skënderbeut në pjesën e mbetur të sezonit, ku sigurisht ky vendim i UEFA-s dhe pse i formës jo të prerë, pritet të ketë ndikim tek motivimi i futbollistëve të Skënderbeut. Personazhe të njohur të Korçës e qytetar një zëri dënojnë vendimin e UEFA-s për Skënderbeun. Për ta është e padrejtë kjo sjellje ndaj Skënderbeut, kur ai ndër vite ka qenë shembull dhe ka arritur rezultate të shkëlqyera. Dënimi i ashpër i UEFA-s për ekipin e Skënderbeut ka shkaktuar reagime në Korçë. Personalitetet e njohura dhe qytetar korçar nuk e kanë pritur as pak mirë vendimin për ekipin e zemrës. Të bindur në pafajësinë e ekipit, ata kujtojnë përfaqësime dinjitoze dhe triumfet ndër vite. UEFA kërkon të bëjë një shembull të keq, sepse kjo është edhe në kundërshtim me politikën sportive që bën UEFA. UEFA duhet ta marrë shembull ekipin e futbollit të Korçës, i cili ka arritur të japë rezultate të shkëlqyera në futboll. Nëse pretendohet që kjo ndeshje është e trukuar, ka marrë pjesë trukim dhe ai që ka bërë golin. Në rastin e Skënderbeut nuk duan ta bëjnë, nuk duan të hetojnë, por duan ta dënojnë kolektivisht. UEFA po do dojë mund të investigojë, të gjejë personin përgjegjës, të gjejë persona që kanë përfituar nga baset. Ai është një raport qesharak që kërkon të ndëshkojë një ekip i cili ka bërë emër në Europë gjatë këtyre viteve, që ka nderuar dhe nga ka krenuar Shqipërinë dhe Korçën. Por me sa duket dhe ky organizëm ka interesat e tija financiare të lidhura me kompanitë e bastave të cilat kanë influencuar që UEFA të marrë një vendim të tillë drastik. Dënimi dhënë nga UEFA ka sjellë goditje të madhe edhe në radhët e tifozëve të uqërve të dëborës, duke marrë shkas nga reagimi i presidentit Takaj, i cili i tha se do vijojë lufta për pafajësinë. Shpresa se çështja do të ndryshojë rrjedh janë të mëdha. Ëndra e korçarëve është që ekipi i tyre i zemrës të jetë pjesë e Champions këtë sezon. Shumë i padrejtë. Bëjmë trukime skuadrat e mëdha, Milani ato, kurse Skënderbeu asgjë s'ka bërë. Mund të bësh një penalizim shumë i vogël, një tërheqje e vërtetë, po jo kjo dënim i tillë. Se që të dënohet një njeri duhet të ketë arsye. Ku e ka arsyen? Le ta dimë dhe ne popullit.
Mbas edhe mund të vërdor drejtësia. Mua më duket një vendim i gabuar. Tërë qytetarinë e Korçës e ka prerë fare. Kështu ndoshta ka dhe ndonjë dorë tjetër që është futur kundra Skënderbeut. Në shpresë ne kemi në Kasi, natyrisht dhe në gjykata e Lozanës. Unë kam shumë shpresë që do ta kalojmë këtë gjë. Sepse Korça s'është mësuar dënohet. Pritet që vendimi UEFA të apelohet nga klubi Skënderbeut brenda 60 ditëve dhe të vijojë lufta për të vërtetuar pafajësinë. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Për shumë tepër klikoni në balkanweb.com, do të gjeni atje lajmet më të fundit e drejt për drejt mund të ndiqni News24, Radio Shqiptare, si edhe të lexoni online gazetën shqiptare. Faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim.